Dyshqiptar të mençur u grindën një ditë me shilma, me grushta, godit e godit u shan e u rahën qjeti e qjamun e nga vëndi kurinin të dy i përsun me flokët për djet me thojt në fyt njeriu, njeriu në kërkon që ta mbyt kërkon t'i marrë jetën të gjallë t'a haj kërkon t'a vras natën e ditën t'a qaj jo kjo është jotja jo kjo është imja të ndahet edhe trau të ndahet edhe qimja me sy të përflakur në kokë hipën gjaku këtë mala gjysha këtë mala plaku e kalon aty pran një ujk i uritur e ndalë vrapin ujku u thot i çuditur ju dija të mançur ju dija të zgjuar edhe kafshët urtin nga ju kanë mësuar po ndalun i dje ma pse zi i mosdi kur rrugës kalova kujtova se lozni dhe desha tu haja po tani s'kam shudua se ju qenë ki uqër ma uqër se mua